Kontestimi i dy votave gjatë numërimit në Kurbin të dielën e 14 maj dyshohet të jetë zana filla e atentatit ndaj ish-deputetit Armando Prenga. Burime thanë se vëlla ish-deputetit socialist është konfliktuar fizikisht me komisionerin e bashkëfitojmë, Ismail Ismaili, i cili është babai autorit që qëlloj me armë zjarin e makinës së Prengës. Gjatë marrjes në pyetje, komisioneri ka deklaruar se është dhunuar në KZAZ numër 15 në Kurbin nga Arben Prenga. Nuk ka dhënë informacion mbi vendodhjen e të birit Fatbardh Ismailit, i cili prej të mërkurës është shpallur në kërkim. Ndërkohë, ish-deputeti Armando Prenga ka thënë para grupit hetimor se ka njohur autorin, por motivet për të ishin të paqarta. Ngjarja ndodhi të mërkurën në hyrje të zonës së Fushkuqes, ku 29-vjeçari Fatbardh Ismaili ishte duke pritur ish-deputetin. Makina në lëvizje e Armando Prengës u qëllua nga 5 plumba, por nuk pësoi lëndime. Pas atentatit, Ismaili u largua nga vendngjarja dhe ndodhet ende në arrati.